Mirë kthyer sërish në studion e programit suaj Mirëmëngjes dhe jemi në pjesën e tretë të programit me të ftuarën në studio së bashku me mua sot është Brikena Çuçllari, lehtësuese zhvillimi pranë World Vision. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe në studio. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën përsëri. Kënaqësi sa erdhë kemi në studio, sepse do të flasim për gjëra shumë të bukura, ku kanë në fokus fëmijët. Do të flasim për qytetin e fëmijëve, një ambient bashkohor që ju ofron të gjithë voglushëve hapësirë për të kaluar kohën e tyre të lirë edhe për të ndjekur gjithë ato pasionet, dëshirat që kanë voglushët. Ju në fakt keni qëndruar gjatë gjithë periudhës së verës të hapur, keni ofruar mundësi për programe të shumta për voglushët, por fillimi i vitit të ri shkollor, shtatori e tutje, ka filluar dhe aktivizimin e gjithë programeve. Si është situata për momentin tek qyteza e fëmijëve? Atëherë, qyteza, ashtu si kurse ti e përmende, ka qëndruar e hapur që pas rifillimit të aktiviteteve për fëmijët kulturore dhe sportive, pas periudhës së pandemisë. Ne vazhdojmë të qëndrojmë të hapur nga ora 9 deri në orën 8 në darkë dhe si kjo është një mundësi në fakt që ju jepet fëmijëve dhe prindërve në mënyrë që ata ta frekuentojnë qytetin dhe të ndjekin programet që ajo ofron sipas mundësive të tyre. Prandaj dhe ne sikurse kemi qëndruar hapur dhe kemi vendosur këto orar nga fillimi i qytetit dhe deri tani, priremi që të ofrojmë mundësi fëmijëve dhe prindërve në mënyrë që ata të përfitojnë nga programet dhe aktivitetet që ne ofrojmë aty. Ndoshta në këtë periudhë ku situata është pak e tensionuar dhe ndoshta presioni dhe stresi për fëmijët është rritur, ne përpiqemi që t'ju vim në ndihmë fëmijëve për të plotësuar nevoja, dëshirat apo për të zhvilluar talentet që ata duan të vazhdojnë zhvillojnë në për veten e tyre. Kështu që qyteza vazhdon aktivitetin dhe do të themi një orar të zgjatur sepse të mendosh është pjesa më e madhe e ditës gati gjithë dita që funksionon qyteza e fëmijëve për t'ju dhënë kështu mundësi edhe prindërve që kanë një orar pune për të kaluar ndoshta pasditen me voglushët e tyre aty. Po, e vërtet, nga ana tjetër, ne i përshtatemi edhe atyre fëmijëve të cilët bëjnë shkollën pasdite dhe ndërkohë kanë pjesën e paradites të lirë. Kështu që ky ka qenë qëllimi në fakt që prej fillimit të qytetit edhe vazhdojmë akoma patjetër edhe sot. Qyteza vazhdon me të njëjtat programe në fushën e artit, sportit dhe shkencës, vazhdojmë të kemi kurset e qendrës kulturore të fëmijëve të cilat zhvillohen ashtu si që janë zhvilluar dhe më parë, me një fluks të rritur mund të them në kurset e sportit, volejbolit dhe basketbolit. Ndoshta edhe situata i ka kanalizuar në këtë pjesë, duke ndjekur më tepër programet sportive, për vetë kushtet që jemi duke kaluar, por e dim shumë mirë që edhe sporti ju bën shumë mirë fëmijëve, jo vetëm në zhvillimin e tyre, por edhe në shkarkesën e gjithë energjive negative, sepse jemi në një situatë vështirë. Po, me siguri disa nga arsyet mund të jenë edhe këto që ti përmende. Duket që basketbolli ka një fluks shumë të madh dhe jemi pothuajse në limitet e pranimit të fëmijëve sepse janë bërë disa grupe të cilat janë plotësuar. Volejbolli gjithashtu ka pasur një interes të veçantë. Dhe ne jemi shumë të kënaqur që interesi i fëmijëve për sportin është rritur, sepse synojmë që përveç pjesës sportive dhe zhvillimit fizik të fëmijëve, patjetër të sjellim dhe edukimin e tyre me shpirtin e skuadrës, me tolerancën dhe pjesën e kompeticionit në mënyrë që ata të stërviten dhe të jenë garues. Një tjetër sukses i juaj, të paktën gjatë muajve të verës, kanë qenë edhe kampet verore që dhe ato u frekuentuan deri diku. Jo të themin ato shifra që do të donim të ishim sepse ishte edhe pjesa e pandemisë, po kishte pjesëmarrje të voglushëve, kaluan mirë gjatë periudhës së verës me organizimet që ju krijuat. Po, ne patjetër ideuam një program kampi veror, por kuptohet me kufizimet që koha kërkonte. Sa i përket kapacitetit. Për sa i përket kapacitetit, mënyrës se si do zhvilloheshin të gjitha lojrat u zhvendosën jashtë, sepse ndërkohë programi fillestar ishte menduar ndryshe. Frekuentimi ishte i mirë, ne u përpoqëm që të ruajmë pjesën e masave anti-Covid, të gjitha aktivitetet u zhvilluan jashtë, edhe pse është pak e vështirë që fëmijët të ruajnë distancën fizike.
por kam përcuar mirë, ne morëm opinione pozitive nga fëmijët dhe nga prindrit të cilët përfshin fëmijët e tyre. Tani jemi në periudhën e vjeshtës, kështu që pjesa e aktivitetit është vendosur brenda. Ne patjetër përpiqemi të ruajmë masat anti-Covid çdo ditë, nga momenti që qendra hapet deri në momentin që mbyllet. Grupet e fëmijëve, si në kurse ashtu edhe në programet e tjera që frekuentojnë, janë reduktuar në mënyrë që të ruajmë distancat dhe të respektojmë protokollet. Programet vazhdojnë të jenë ato që kanë qenë, që do të thotë vazhdojmë me kurset ashtu sikur ndërre përmenda, baletin, këngën, pianon, fizarmonikën që është një kurs i ri, art dhe craft ku duket që ka një interes po ashtu të shtuar të fëmijëve, kursin e matematikës. Dalemi pak tek shkenca, se mua më pëlqen, është një nga programet që ka tërhequr vëmendjen e grup moshave të ndryshme. Pa. Kemi ndryshime gjatë këtij sezoni të ri që keni nisur tani tek qyteza? Atëherë, në shkencën e adresojmë përmes në zhvillimin e njohurive të fëmijëve në shkencë, adresojmë përmes kurset e matematikës të qendrës kulturore dhe programit e eksperimenteve shkencore që zhvillohet nga stafi World Vision. Aktualisht jemi duke ideuar një program të ri ose një element të ri, le të themi, në programin e shkencës që lidhet me orë konsultimi. Orë konsultimi për fëmijë nga klasa e 3 deri në klasën e 9, të cilët mund të vinë tek qyteza dhe të zhvillojnë edhe më tej njohuritë që ata marrin në programin e shkollës. Mm-hmm. Pra programi që ata ndjekin në shkollë, duke qenë se ka një lloj mungese të laboratoreve shkencore në përshkolla, ne do përpiqemi që pjesën e eksperimenteve apo projekteve që fëmijët duhet t'i realizojnë në shkollë apo në shtëpi, që ndonjëherë kthehet pak në situatë sfidë për prindrit, ose po për prindrit, ne do përpiqemi që përmes orëve të konsultimit fëmijët të mund t'i plotësojnë këtë lloj ndoshta boshllëqe është vogla apo mm-hmm. pamundësisht për të realizuar një projekt, të mund të vinë tek qyteza. Jemi akoma duke punuar për këtë program. Në momentin që do ta kemi gati, patjetër do ta sjellim dhe do ta lançojmë edhe ndoshta në emision përsëri, dhe po ashtu në kanalet tona zyrtare të komunikimit. Edhe në faqet tuaja zyrtare në rrjetet sociale, her pas here ju publikoni të gjithë aktivitetin, qoftë edhe programet që janë të shpërndara gjatë ditëve. Flasim pak ndoshta kur është e shpërndar shkenca, sepse e di që ka një interes të shtuar të voglushëve. Është e vërtet. Ne jemi përpjekur që të informojmë prindrit dhe fëmijët për çfarë ndodh në qytetë në kuadër të një muaji. Pra ne hedhim çdo fillim muaji një program mujor. Programin mujor. Se çfarë përmban muaji që po kalojmë. Nga ana tjetër përpiqemi që çdo ditë të jemi aktiv duke ju rikujtuar fëmijëve dhe prindërve mm-hmm. se çfarë ndodh nesër. Për pjesën e shkencës, duke qenë se ka pasur interes të shtuar, ashtu si sekondër ti e the, ne kemi vendosur që të kemi programin e shkencës çdo ditë. Mm-hmm. Që do të thotë nga e hëna në të shtunë. Kështu që çdo ditë ka një tematikë të caktuar që lidhet me programin shkencor, sekondërisht edhe kursi i matematikës, po dhe eksperimentet shkencore. Kështu që i presim voglushët çdo ditë për të eksperimentuar dhe për të mësuar konceptet shkencore në një mënyrë argëtuese, sepse duam që ta bëjmë shkencën më të dashur për fëmijët. Prandaj edhe përpiqemi që çdo herë të mund të sjellim ndryshime apo të sjellim elemente të rinj, të cilat përshtaten me nevojat po dhe me dëshirat e fëmijëve. Një tjetër element që i është shtuar qytetës është edhe dita e kinemas, që herë pas here ne shohim ato postimet tuaja, voglush që shohin një film sa i përket moshës së tyre nga ato filmat që ata i pëlqejnë herë pas here, por tani kanë mundësinë ta shohin edhe kështu si në kinema. Po, kinema ka qenë në fakt një nga kërkesat mm-hmm. të cilën prindrit dhe fëmijët na i kanë shprehur gjatë periudhës që ne kemi qenë duke mbledhur feedback
në periudhën e verës. Ne kemi kryuar një kënd për shtypjesh, ku duam që fëmijët dhe prindrit të na japin mendimet e tyre lidhur me shërbimet që ofrohen në qytet. Apo çfarë kërkojnë të ketë tjetër qyteza. Dhe çfarë ata kërkojnë që të ketë të re. Kështu që Kinemaja ka qenë një ndërto dhe ne patjetër u përgjigjëm dëshirën. Duke krijuar programin, duke menduar se cilat filma janë të pëlqyer për fëmijët, po po ashtu përmbajnë edhe element edukativ dhe sollëm Kineman tek qyteza. Qyteza në infrastrukturën e vet e ka një dhomë kinemaje të përshtatur specifikisht për të parë filma dhe që quhet kinema, por ne jemi përpjekur që ta zhvendosim në hollin e qytetit për të krijuar pak më shumë hapësirë tek fëmijët dhe për ta bërë pak më të këndshme mënyrën se si ata mund të shikonin filmin. Kështu që kanë qenë pak më të reatuar. Po, kanë qenë më të reatuar duke u ulur në vendet që ne kemi vendosur, duke ngrënë popcorn. Kështu që Kinemaja është gjithashtu një program i dashur për fëmijët. Një hapësirë çlodhëse. Po. Ndërkohë që një tjetër program që është shumë interesant është ai i së shtunës, e shtuna me familjen. Vazhdon të jetë edhe gjatë këtij sezoni. Çfarë kemi gjatë të shtunës? Sepse është e dim që është ditë e fundjavës, prindrit janë më të lirë, kështu që i dedikohen më shumë qëndrimit me fëmijët e tyre, por ka nevojë që edhe ata të shlodhen, të pinë një kafe, të konsumojnë diçka ndërkohë që voglushët targetohen. Po, e drejtë. E shtuna me familjen vazhdon, por kuptohet ka një lloj reduktimi në mënyrën se si ne po e zhvillojmë programin të shtunave. Dikur ne kishim aktivitete masive ku prindrit dhe fëmijët vinin bashkë në stacione të ndryshme ku zhvilloheshin lojra, ndërkohë tani për shkak të situatës ku ndodhemi, po përpiqemi që të shtunën ne të vazhdojmë të zhvillojmë programet ashtu si kundër janë gjatë javës, që do të thotë kemi shkencën, bibliotekën, patinat, apo hapësirën e dedikuar të fëmijëve të vegjël 3-6 vjeç, por janë të shkëputura, pra nuk kemi më aktivitete që mund vinë të gjithë bashkë në një vend edhe të mund të luajnë edhe të... Ebre, janë rinkonceptuar gjitha programet. Po, i kemi rinkonceptuar duke u përshtatur patjetër me situatën ku ndodhemi që për ishte së vërtetës duket pak e vështirë. Megjithatë, qyteza ashtu si që e diskutuam edhe në fillim, nuk ka ndryshuar as fokusin dhe as mënyrën se si i qaset prindërve dhe fëmijëve. Ne jemi aty për t'ju shërbyer fëmijëve. Dhe e gjithë qyteza është një shërbim social i dedikuar për fëmijët, kështu që ne vazhdojmë të punojmë dhe t'ju ofrojmë mundësi fëmijëve dhe prindërve për t'u argëtuar dhe për t'u edukuar gjithashtu. Si është jeni përshtatur me kushtet e reja? Kjo është më rëndësishme. Të shpresojmë që do të kemi në vazhdimsi rritje të frekuentimit, por të shpresojmë fillimisht që situata të qetësohet sa i përket pandemisë së COVID-19 dhe kjo do t'u jap pastaj më tepër mundësi që të vini në zbatim të gjitha idet tuaja, qoftë për sill programe të tjera apo për të riaktivizuar edhe kështu, të themi programe grupi apo gjithçka tjetër që ju mendoni. Po, po, pa tjetër. Të shpresojmë në përmirësim të situatës dhe pastaj qyteza do të vazhdoj të punoj edhe të jetë. Duke u ofruar pa tjetër edhe më shumë programe dhe duke u përshtatur të gjitha dëshirave, mundësisht të gjitha dëshirave që fëmijët kanë. Mirë, e rëndësishme është që qyteza vazhdon të funksionojë, të gjitha programet janë aktive dhe që interesi i voglushëve, por qoftë edhe i prindërve për t'i sjellë aty dhe për të ndjekur një program qoftë të sportit, të artit apo të tjera që ju keni, vazhdon të jetë i njëjtë. Të falenderoj për gjithë informacionin që ke ndarë me ne. Shpresoj që të ketë nxitur interesin e të gjithë atyre që janë duke na ndjekur, që deri tani ndoshta nuk janë ndjekur një programi, por që do të bënin shumë mirë të aktivizonin fëmijët e tyre, sepse dim se sa e rëndësishme është aktivizimi i fëmijëve jo vetëm në aktivitetet sportive, por edhe në aktivitetet tjera që kanë të bëjnë me zhvillimin e tyre. Faleminderit që ishe me ne. Faleminderit. Ishte me ne Brikena Çushllari, lehtësuese e zhvillimit pranë World Vision dhe kemi folur gjatë për qytetin e fëmijëve, për gjitha programet që janë duke funksionuar aty, kështu që bëni mirë ta vizitoni qytetin, sepse gjithçka është ashtu siç duhet në bazë të rregullave të distancimit social, të rregullave të higjienës personale, kolektive. E rëndësishme është që të kujdesemi për shëndetin e voglushëve, qoftë atë fizik, qoftë atë mendor. Ne do të shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi në pjesën e fundit të programit. Thuaj mirëmëngjes.